stop, stop! E cap n-ar răgit să ai de Hicu Victor! Ce? Kuşu be mene! Kadar mı sepe fel derin ay bin! Ay ama cençine derim ol sen şu ama! Rıt bak! Hala! Hala cin! Bu! Oh, dağım diye be diyor evlatan! Mustafa Fir'in telefonu diyor barcayın bursa! O, që në më dirë se në shumë, aj halogjin! Edhe soki me neqë aty! Hej! Edhe soki me neqë aty! Se di! Kuh, e kështë të din? Bopa jes! Bopa jut? Ha ma nuk me telefonit, të fulli be tom! Mës me e pesh, halogjin! Se në shumë! O, për dze! Hej, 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 Nalu! Shimër e ty? Hola, Magor! Ka bli Bobi Magora? Ja, unë jam Magor, unë jam ë Magor! Qa e vesh më në kështu? Aja ke njështë punu në familjës të ja? Ti të pas kanë shu prastota, pa? O, ja, ma gjenë. O, këno qa për nëzër! O, shpia ju! O, qikë, ku arë gjenda? Që ku jem, mësë pëmë gjeha. Që më ke hapë sytë? Ku ke bo kresi roba? Asë me falë, po është zotin. Qa ka të vimër e ty kja? Mikrofon. E gjeta në qantë mu në stonde. Po më duko që po më shtrionon. Bile dhe ta qështu në anguqa po flasim. Kesh ti kesh, kesh ti kesh. Nuk din ti. Qka di une? Ndoshta ose po më shtrionon muhe, ose po përnon përndoni agencion të ujim. Bile, bile, ka shku mendja edhe Gjeku, ndoshta Gjeku ja ka dhonë më nëngu që apo flasin. O, beqer, bre, o, i. Nuk din ti, ja, nuk din, nuk din ti që është teti. A punon Gjeku, a është zavens minister? O, beqer, ku jetë urnu poshë, zotin? Ka tëndë, bile zemra për më kodët, mund shihën. A edhe ti qka është kjo? Që kjo nuk po mëj me prej. Kjo është... Po, ha, bre... Po, kanë e si në shkullë në fakultet. Që, po shka në fakultet? Be, e kur do me hongër së në vijqër? E ha unë, e ha me di qa unë. Andi, hajte boca, hajte boca. Hajte, hajte, hajte. Qërë pra andi, të je filozof, të ditë, qërë që të mikrofon? Ma ka shti dikush, Së përdi une e për në ngonë mua dhe gjyshën të unde që ka për flasim. Kush ka mujtë ma bu këto? Made in China. Ha? Kinesk. Kinesk? Ma ka morë mendja. E këm ditë për shë zotin. Në këm pasë gjuhe kinesve një zadrug me qera atër ka tëndë. E në këm pasë forë për që është në komptarë atim. O, andë. A buk e mos rrej, a? O ti t'jollë, qaj t'i bëte? Aj, ala gjenë, o pëllona me ujtë nëzeqëtë, po më nëzej, po më knoqë. Që me bunë t'ash me këto? Gjeku, kur vjenë? E ku e gjetët i këto? U e gjetën qanë gjyshës të onde, në nësënjerë. Në në një është të zona? Jo i shala. Që jo i shala, o pjak, a din qka është kjo, kjo është testi i shtatë zanis. Ha? Po t'a shka me full me rabër, pra? Që full pa lidhje, që pëse mërë me full timoni që s'ka rabër. Tik, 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 tik. A din qa pa të thamë, qërë qa pa të thamë. I shala, s'ma ke leononën shtatë zanis. I shala, më në më në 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 në
ce, ce, etiopi! Haide, hăți, făcul-te! Cum bă, nu ne? Ce bă? Aha, a tu, tu, ba. Ce, cădare? Cum bă, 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 cădare? Cum Ei, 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 chico, chico, potrivi ce s-a cunut tinete eu to. Ce mă lăcă, închide și Mr. Bine, da? Păi fai Mr. Bine, bre, Mr. Bine în șpe. Ce-a tine, mără? Oi, Argel, mără, mă. Ce-și mără, mără, bre, pochir? O să fi, dar mă, ce, pe ce, pe ce, ce, că vă Ați cum fă, mă, spun, mă, mă, să șumă de iară. Mă, să fără iarbe, pe ce, ce, o, ce, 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 Jo, no. Oj Arcel, marova. Marova. Oh, ek shapas zon komen. Ek shapas zon komen. Kurim jun sa pamuk ish paspi. Mo kapik. Oni oh, a pray. Çocuklan, çocuklan, çocuk. Hey, hey. Çü, maro. Pre. Se danjeshi. Kaku. Atkop ta. Mo se pray me komen ti çe one. Kaldai. Çü ne are. Oh. Ah! Hamde, paște! Argen, ciușcă-te-mă! Argen! Paște! Cucu! He, ce ai vești pe textul? Ce-și-am vești? Becer, ai tu epo? Ai tu ești ce-și-am vești? O șcu ca doși nema! Nema, emne tu e robin! Opa de oveco! Ni robe ca bunona! Ce o capăl mărăia te? O canță e hot! Cuși mă canțet me ui! Ce-o kine mără shpia jusăt? Ce-o kine mără shpia ce-a intră nu keta? Că vien tu kesh, kesh, qërej! Me ui shkënțet atje! Kjo vesht e roba! Fude, nu leso është atë zonë! Qashtëm, ja, vese dhe që e mongë, shkare gazetën, bleshni, se pak e po tha një argjenta shka bëm një dy. A qiko ka? Deshta me thonë, argjenda vesh si roba. E, kështu banë, banë, argjenda si roba po, roba si argjenda s'ka shumë. E, Rami, Rami, esbe këtë. Rami, kështere. O, argjenda, nalë. O, argjenda, nalë. E, apëshe njejtë. O, A je moj normal? Qysh moj qaj e vesh kështu? Rau, vesha, valla, vesha, se... Pa më vjen maure, e kam ne takem. Kush më në takem? Qysh më rëpat, kalzova më radit që kam takem. Kujt, mua? Për dë? Unë s'pëdesha. S'pëdesha? Unë s'pëdesha? Kisha mujt me thirë dika në epizodën tjetër këtë me ordën shpet. Po, thërë, po, pa thone, ole i gatëshën, dhe thërë. A peshe? Po, po, peshe, po, peshe, po, pas ma thonë, po, po. Jack? Po, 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 Kom thon po po, dush me vet rabin. Rabin? Ha? Qy? Qa bre t'u bo qa ideal që atje? Për dzehet e ra. Bol bre ti, për dzehet. Hamdi? O, mamo, knoqa, hajta vë të mundzej me uj. Hajt zemre e me nalt, me shku mundru, mu pastru, mu vesh. O, mërë vesh. Qysh, me shku mundru, mu posi t'ele halagjenda. Hamdi! Qëre bre, qëre bre, qëre bre qëfare, aj mërë zët, qëre kjo, qëro veshë si une ku që të një me më pjatë, kakarë.
ka ka ta kona dhe stronger o zoti mendjen ka duen me mbaj u rapi he e pe qysh ka kasit ha po pe po se tini o qysh hajta kaldaja kaldaja edhe njera hajta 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 Gjafiri. O do bësë ma theve kryt, e kje ka tje, e si shmo. Po valohi, a i dhe është mija me ronë. Bal bre ti, bal ti, bal haq aty të rësë. Gjek, paq. Pa pa qatë ti që ki? Ti ki pajet, kreta, e din që ti ki pajet. Të unë e pas në pajet? Qure djani që i ti bo? Djani tamë që është i jam, e lasë e ko bo. A Gjaferit jam? Jo, jo, a Gjaferit jo, po s'ka paja as Gjaferi. Si as dupitët djalin, si të fesi boksit, o bo t'ju are i kapësidhët. Valohi bre, rob s'ka faj ham dhia, se e kompone djali. Ish i reshkt për shoploka. A po, e pajtesën që ja ka marrë? Oj, Rob, valoj ham dhja nuk ka faj se nuk si a shumit. A po të pëlqen ti, po, qaq, ty me të pëlqy. A po nalësht ti mos më fol kur gjë eq mos fal, sa t'jo mune këto. Kush t'firi? Kush t'ka thirë ty që? Kush t'ka thirë? Aja, në në njërë, gruja këti, kësh me të shtatë zonë! Shtatë zonë? Hajmë rëzot, një shpi putonë! Se këtë për rabit, qëtë, rabit, hej! Këtë e trajë për këtë, më kapë, Ce cu e rabi, he? Șărcălița mea! Ce? A, pe acolo cam gru? Po, dinit cu tic acolo! Ce? Gru, e am se? Așa un rabi, cred? Cred, șcun, cred păr tot, ok? Am altic de! Cu ce paschi? Sus, ha? No, që ta shë e hungra? Qka bre, ti e hungra? E hungra bukën, a këto, të hani jo. Zot, Gjek, që qële qa dirë? Hajtë. Ha? Dirën qële zamën. Po, unë të dira kesh, ja qinë. Do shta me qëtë dirën, për të më kujtu. Thash, o, të vitë, thëmë rabis, që rabish, ka qële dirën, hajtë. Gjek, qële dirën, thash. O, dalë, ka dalë, prët. Që? Po, shumë mirë. Hajtë se t'kallëzajon e ty. Argent, zemër? Hajtë, po që rëmë përshkoj. Argent? Apo, edhe teja? Shumë mirë, bravo, halal t'koft, Argent. Beqirë që qële derën? Që edhe ti?
Oh, ku ku veç mos dalsh na herë se pat xhbida ja ks komedion. Shumë mirë janë tu ma bo, asunë nuk e çe liderën, çtash ja u kallzoj çefin unë juve. Mama da qeni dhe në drëmë! Hamde! Vë hajlazi të reqë! Hëtë të ullë! Hëtë ullë! Ullë! O hamde! O hajlaz! Vë ku je që bje që në zonë të aparat që në shkullë! A hajlaz ka mërë policia! Ku që e bre ti? Po shumë kryja mërë jam ka i shikja! A ti që të pëtëva, a ti që të mshepa, që i kështë pas vratë lio për malti gjekë! Kesh, kesh, veç, valohi, ata hajloja në të typer! O, valohi nga! Veç hatri, rabie se... Rabie hanëm? Rabie? Ha je mirë, rabie qysh njerë, oj, rabie... Po qysh njerë, ole, oj... Po qysh njerë, nuk dole me najtë, po që që të nga tjena? Me da, ole, paket, ashtë si të boni jo shpja juve me thminë, nuk bërë me dalë kërkon, mu më shenë. Shka për fëshyrë me rrmeshëm shukria jam, cuk, i këshikja jëte! A ti që ta e ka bërë në atë dhe të pikirët, që që e kërë ma të bukërëshën e gotë? Po me ato atë autoshkollës, po? A, valoj, biljoj të autoshkollës, asha ke nuk e di veç, unë ka kohë, e dhamë të bordë biljoj, e gotë, vërti shkoni mira, jafë mitë po marë. Robë, Gjeko e koni mua vetë me ty ma vërë. Pëllë bre, Argjen, që te aji, ja, dajë që të kanë zajnë aja tjetër, që a dole t'ja bënë me ditë? Valoj, ku më dollën me nëzë që defë, se nga u kanë orë struja, Argjen, që në zëjnë? Gjek! A je mirë, ti që shi? Nëm të shi. A për jo shkru në Republika për të bojët? A për jo një mën heq? Jep. O, lashë që nita që ish martu matë princën t'jallin e mbretit. O, e ku në Publikën një type. O, shket qajke, Republika, shket qajke. Unë ka kollë sa e mirë dëka. Në shkollë është Republika, në shkollë në studime atje. Po, anje dhe jo shkollë është. Po, dhe, po. Beqir, o, lashë që O, la shyqër, a pas ke pështu hajle pashku në borg, a? Borg? Po, dre që t'kishin bazonë shumë orëtë në malë, t'ja vjellë t'la me të ndru. Po, t'o me shqit mu. Ja, ty t'i ka shqit rëtua. E, bëjnë për hajë. Që shka në bëjnë për hajë shkëm pas ka ikë? Na njërë për është atë zonë. Së, për qëpar në na njërë ke për qika vetë? Êshtë atë zonë me djallin e Gjaferit. E tani kjo për me nëzir rajpore për Gjekit, si gjithë, nuk e ka prunur në në njerë këtë se i këshim orë rrash i ka rajt, qa? Po Gjek, pas të zotin rrën e pas të ndije, rrën pas të thunë, që unë... E përtë një me ta pijat, me në në njerë ka i morë Turki? Bolloj qik, bolloj, bolloj! Jështë të pijat? Pes mjero e dole i dojtë! Bja pa, kush i ka dhonë? Jo si ka dhonë, kjo pa i ka dhonë që kjo kërstina jem! Pes mjero, rabia të që ja dhash! A që në thënë boj, thash, e? Me shku në boj që arinis, ta kërkaraplonet të tërkë në Turki për tapia! Bëllë mirë për të bojnë, shumë mirë janë të të bojnë, jep ju pare ti, pire në shpi, mush ja u kushën të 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 Ndjetin, Argjend! Së është në regullë. Se dure nuk në regullë. Kush? Se dure, këthe edhe njëherë. Argjend, qëtë në gjarsh. E, Argjend! Argjend! Qysh më i puse me sekretorin? Njëherë me dekonin, tash me sekretorin e fakultetit. Mësja ullë veti qina të e puse. Qina? Oj, Rabi! Ta unë këshin molzat, po qysh njëherë nuk i rrdhë mëj me najtë që po nga tjena. Edhe mutrën që jam të feju, veni pak ljumina këcina, knoqme, tani unë e vipaj për hajtë e jo, që pështone. Pështone, kush pështot? Po beqire dhe? Mije, bra, tonë ku, pështot beqire, unë peqe një, 20 kila i ka beqire. O, pështojke, tha. A, pështojke. O, babo, në zdo, ashtë kështu sem ka një të ështu. O, mu të quf, se... O, pëse? O, Jack,
poshri zën e zotit. Kur të vishte na, ana gjumpore si kërë aty le këngëtore me kafe, që vishë që shtë të të qesh. Arqim! O, po, që e të fonë, zë! Që, Rabi! Gëmë, Rabi! Por, zotit, kur të vishë që e vishë atë pustornin që e ka vjellë, gjekin pares. Edhe hajdi rina, bashka lakë që shtë të tonë. Që, shukri, që e defi? Jam e së të defi, jam. Pa, atë kur pisa në zetit. A mëllin se kon regull tash. Qajta lahile, a mëllin regull nuk e ka, thuti di shkollën të Mozarti e ki kry, def mo. Qka i një vish me kështë një zetit tyjat? Por, zëtin, ka të zënëm drejt. Mëse patet njët me orë tëvën e për i korë dhe morës e të paftune. Jo, na i dit tjetër, vim. Po, kur na i dit tjetër? Po, na nuk marë tëvëm e për jëmi për ditë si ju e i robë. Am dhe? Qysh më të shkon me për tjetër? Oj, bashkë kri, o, knashin, po, Ajo, mije pëmësoj, pak... Po, ajo, hecë mësën, ani më piti, për shka ka me mësu piti e? Fiskulturë mësën. Po, që në vit me mësu piti e, ka me metë si pajtesa, ati këshyrezit. Ati shka për motë, shme shtu ujtë. Falni, por zëtë, pas na hi mof. Falni, a? Që se njeri për pak që shte përkëritë. E, që, vishta përvej edhe i herë për siguria, okej? Me traje me kujde storja shkëllës Me traje me A një dhe Hajtë se une përshkojt ashti Shkova Gjek Qa më shimë në ty, a e ka bërë me sy? Më shja bërë në më në mes, a e më bërë? A e atë e? Qysh? Beqir? Beqir që ko pajevish pak të qëtë? Beqir! Jo, Beqir, iq më s'paja ati qëtu, po ti paja qëtu! Pëso në morë që ti? Ja të unë e s'pavish atë paja, po ti paja qëtu! Po, a? Jo, ti paja qëtu! Që ja unë e s'pavish, po ti paja qëtu! Jo, ti paja qëtu! Ka dhevesh pak që pa të mërë ty? Kush ke që ka tha shukrija? Kush kisha i dhëm bardhe që aje dote? Kur e që i? Dhëm bardhe, a i shoku ytë në për kafe që pjë qitë një pja mësh një gushën këngtareve me pare. Kush e për qaj me dhëm bardhe që këtë e le dhëm qukle? Oh, ty më shëlle gërjen ti. Që ti? Ma pas ke mëllat ti që ke gjujt atë ljopën që unë gulla me kërë rëtë lëva, a? O mësul ma jo babë. Kush? O, ljopën e ka zulmua, Gjek. Orqind! Përqë! Që që pa thomën e ty? Nesra, kërët, nesra, jo pa nesra, shad! Së të punoj, nesra...
që që vetëm? Pa shkun fakultet aty. Edhe me fërd me sekretarin, edhe me dekanin. A bërën është komedion? Ti, a? Një bre, gjek i kom bëz problem me të flet para qitje. Aha, pa, flet, qajnë aty? Aset provimeve, për mëse pat më dhe se që t'ashtë vi Arseni. Kush? Arseni, more. Kush është taj? Arseni Febes. Febes, Febei, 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 thar? Hej, Febei! Ko e paskoma, e në paska marë pusi, në paska marë pusi, bo! Ku, ku? Febeis, mare mos ka fa qëkëria, mos ka fa qëkëria nëse me atat Febeis, atë që ku, ku sot dërsti në koma, bo! Ku, ku ti thiri të shëk, i ka pëllë një rabi, ti thëmë cërë, ku me di që ka fërë kjo qëkëria. Alo, në në tani vojtë e s'pas një, pojtë dhe sekretarjeshëm, ka të s'pas një ajte mafia dhe se pas një dhe gjek, nisëm, një, një, nisëm za spionave, njështje. Ajde pas një, pojtë, pojtë dhe. Oh, unë e kryva, Febeis, tha. Sa shpirë të rove sa i humbur jam nuk është për qëtë. Qajmë të fëllë me kuku. Hej kuku, ku është Argjenda mëre? A shka e babë e piqë do të Facebookut. Febe që të tha. Kuku, Febe, a kena hongën. Oh, po, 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 a peshe? Ku me di që ka fëshë kryja, pe? Po jo, babë, Febe, nuk është Febe i, po Febe Facebook. Po që këve kërë shajve kërë. Qa babë, ti të sene më në me ditë, po të sene se din. Ti të sene më në më në me ditë, po të sene se din. Qënere, a përsh e që krytë në mën pjohës Facebook, ko se tërë. O, ba Facebook jo FBI. Ti përkër të bushe FBI. Ti përkër të bushe krytë në mën pjohës. O, se të të kërë qërën me kanepa. E kom hongër për që është të tërë në katër me thërë. O, një kërë Facebook. Që thaj të Facebook? Bab nuk ka thonë FBI, po ka thonë FB, Facebook. Ato arsejnë e Facebooku të ka pre. Qysh ka thonë është, ka FB, Facebook ka thonë. Që që pa thëmë, kur të rëke njëtë ka thëj, që s'pa fëllë të me fillim? Po më rrua me... Shëllë gënjë! Që, ej, Facebook-ë ka fëvë pas ka... Ej, eshe mare këtë, kapi, kapi këtë dhe kopira, shku që që të në qërëmë. Ku, ku, kjo. Hajë mare zëtë, hajë mare zëtë, ej, shkonë mjë thonë më zbëni zhurmë, qka me po policia të gjujtë ma shumë se dasmonë, katastrofë e meni. Ku ose limi? Selimi, Selimi Nolqen! Nolqen, që ka për mëraj Nolqen? Pik timit! E thira, më tha e martë që tash më pushem se ma lirë. Ma, që apeshe, apeshe, rabi, rabi, hej, Selimi. Selimi, bro, se me lëmë, Selim, kërëp, që tash, ja ka thirë atje, i meqëm, bre, i meqëm, që të më thonë njëri i meqëm. Gjus, dinë në shkëm pushem Nolqen, me hongër ma lirë, me fletë ma lirë, me hëllëp me ma lirë, pa, Nolqen, mo. Gjek, zemër, përshkoj në altë mundru. Ode, vëllam. Që edhe në pojë për drona. U, përshkoj, bre, të shkati. Ti përshkën. A da ti, zhënë, përshkoj që atjes me të dhe u. U, ku hina me dhe ti. Që. Kur njerë se që më qenë dhejë, në që? E, të ha gjithë dhe mjë, bobi për ty u mora! Vi get? Qysh? Vi get? A? Ista argjenta hje? Argjenta? Hala gjithë? Ja, vi get! Dankshën. Oh... Kopt, mirë dita! Mirë dita. Hajde urdoni. Ju jeni? Baba. Baba i Argjendës, baba i dytë. Ah, ja, good. Urdo, jepje që aty. Dankshën, dankshën. Jepje. Ani, apo lodhën e aqo e bënë, ja? Ja, good, zë, good. Apo punoni diqka. Good. Ani fruta, mod doj se nda diqka. Good. Apo përqe? Kjo ka në lulla, veç gut e paska. Ja, gut. Beqe, këtë në shtash.
Qa i bëj? Hajde. Hej, apo ta hajnë liu pa koshtën? Ja, gut, gut. Hey, gut, gut, gut. Ha momentem, gut, gut. Beqen, atë e lidhin jo? Jo, se ko ka e Gjermanisë dhe ko ka e djali mirë. Mas luta, musha mi afshin një 300 marka. Gut, gut. Ja? I shkon mirë, me shku edhe me marë nërën e qikës. Ka qep me të pa. Ja, gut, shko, merre. Shko, merre, po, është ljarë, s'kom automobil, e do taksi, e për taksi vim pare, ko gjasht drejt, edhe festen. Ja. Nuk pojnë me shku dorë thot, do të bëni kafe, shëqere, me ju bu për hajrë. Për hajrë? In shulli, gjuna, Bajrami është për hajrë? In shulli, për hajrë Bajrami. Hajrë Bajrami është, ha? Për hajrë Bajrami? Për hajrë Bajrami. Qëtë pare? Se pare? Që, a dhe të kemi na, për Bajram, jepi thive pare. Ah, ja, për Bajram, ja, ja, pare, ja. I kom postu 20 euro, s'di kom shku. Ja. Olë. Dankshën, dankshën. Olë. A ani, shkema dhe ka Gjermania, Allah i leha. Ja, gudze, ja, gudze. Ho. Grën dzëllë, këtëre farmazje. Abdi, ku shkender dalë jam? O, bab këa i febës i argjindë. Së më shashtu i sapet. Së më rësë pa kafëni, së më rësë... Mirë ditëm, mirë se kene onë shtëpin tënë, onë jëmë vlorë argjindës. Sjeni, anë e mirë? Ja, gut. Shëshë. Shëshë, arsim qyri! Gjek si e tëra? Shëshë. Arsim qyri! Kë i arsim qyri? Njëve gjek! Kë i arsim qyri? Shme, arsane ko ami në bab! Jep! Në arsime këm buvi që bura i gore, pa kë i e me gjek! O, arsime qyri! Kë Arsen! Ali, a gjimu të rëngësajnë? Jo, përshme, u shku në stanit me të pritë. U, Gjek, është stanit, pas mujta me ne gatë. U, dufta me ikë. Ti nisha një nësë i femën, ishë njësi moshkë, dhe shkome dhe që janë një djenë varqante. Po të këtë klëpje, po kalakuje këhë, do. Po s'ka më mjatë u fshikat në beshë, që të lefë. Po, jo, po, erë në shërë kësak nuk, po që të lefë. Jem shoqa! Unë zdi se jam për ta u zdi kamerë ke fjallë. Ti, ka për qëtë kuletën që të. Që? Që mu? Shushe, ka për më rëqetë edhe parat atë. Shtin!
Hej! Kate! Zašto? Se edhe thikat. Jo thikat s'pik dhe kjo, po këthipat kapi, kapi qiti ti. Ani Arsen? Jo, Arsen, Arsen. Me... E të dit me botën e kënoj të tonë? Po, Jack. Me të këna? Të ndën. Si ka po tonë? Bëne, bëne. Bëne, bëne. Po, bëne, bëne hajgola, dhe. E të pi sërra metë. Se diku qërë të unë. Bëne të pini sërra metë. Edhe ljunë me mëtërën të hemë. Me ljunë? A që ka e bakë ljunë dhe me ta? Ju! Jack, gëndre. Momentin që e mura vesh që e mutra jute. Pasha, adi që e nisha për seriozisht. Ej, që në mësui pa thëmë? O, a di që e nisha pa seriozisht. Që që, hej, si e të më qëjë sui, bre, hej! O, që kjo reflektor, po mi merë sui. Hej, reflektor, e o anej. Që në mësui? Ngam, shumë seriozisht. Që që, hej. O, bab, rrën, kokës, kokë, qa, koka, rrënës. Unë e valoj se kësha lot qikër me dolë me to. Pa, për që jashtë të fjotë zove tani! Kë që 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 fjotë? Që që? Pa, vesh të të manë, në dhe pa e shpe shpisë. Që? Qërëm sy, edhe thuma. Seriozesht. Ah, ja, seriozesht e paska. Se treta për teta, s'po më nëtë më këshirë sy. Jack? Po, e rabi. Arzien, dobra. Sa është të razame? E vetë të kështu qekë, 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 qekë. Po dalj! Me këllë e ka dalj bëtë? E, po dalj ma ato qika. Me mu! A më mërë vesh ma e! Që të fëllë be? Që a mërë më gjekë, a mërë vesh! Me këllë mërë, që... Që ti dhëmët? Që ti dhëmët i shë pak, kesh? O, bilur të bordi pas ka o bambë. Edhe ko ka i gosë që ta shukria. Oho... Hamde. Hamde. Hambam. Hamde. Pozicioni, agimi dhe shpresa. Qa ashtë? Arse më qivirë. Se po të dëkët... Që ti dhëmë, që ti dhëmë? Se ka me taknu edhe ka me qitë fotografi me atë kongën oj data sol oj data selvije. Ha të atër, këtë o këtë o, që fotografi ku qëtë me data selvije? Që që që? Po, që ashtë. Që i bone bamde? Që i bone mëne? Që i bone? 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 Bamde? Që i bone mëne? Ure, am fatë të vetë, më në dojnë, më në dojnë. Shosta. Më në këtaj! Am fatë dhe ti unë në dojnë argjitë, ma s'ke argjitë? Argjitë më në kjo kruja jem! Qëka? Qëka? Fatë? Qëka? A s'kje? Po, ku s'fa femë. O, Jack, që është farë femë në unë e jam. Argjenda pas ka ma shtru të shkretin e ka qitë fotografinë temë në Facebook. Hej, Arsem, Arsem, falj, Arsem qyrë se me na falj, me na falj, gabim. A dizga, s'ka mërë në hama. Ma, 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 atje, ma, ku, ku. Atje, ka pe që të dhëm, edhe gjyën bërnëk. Por në s'kina bërnëk o bab. Et! Qe, bashkë, më ndonë. Abi mu, abi mu, abi mu, mu, mu. Çabuk bir bana tüp bayan. Hadi ben de. Jo, Jack, jo. Jo se qëtu më ka ardhë, gjithë shka të bo, jo. Ka gabu e ka qitë. Ka gabu e ka gabu e një qënë herë të gabu, jo dhe pik. Jack. Jo, Jack. A vëshe, ta mërë po më bjerë, që? A më një. Naomi, ka gabu ato që i ka veç e ka qitë fotografin. Jo, Jack, jo. Argent! Ho, e bada. Katastrofë, doj. Shok katastrofë, te për katastrofë. Apo më kalzëm se ma ki qitë fotografin teme në Facebook tondin? Rob,
Për o punë ty të kom kunote dhe unë e mburna me ty. Ke. A bon me dit ku ke? Kash në stanic, me prita në sanin. O, nuk e di, nuk e di, hesh, unë këshyre me morë, që unë dëtë, që më kam jetë për që unë të si kush më kish vodhë që unë të... Temën, a? Arsene... Ja, good, good!